Në prag të nisjes së sezonit të ri arsimor, Bashkia e Dejës ka bërë të mundur nisjen e punimeve për rikonstruksionin e plotë të shkollës së mesme të bashkuar në Dejës. Një fakt i tillë është bërë me dije nga drejtori I arsimit të bashkisë Dejës, Agim Bushati, I cili ka ndarë një informacion të tillë me të gjithë komunitetin, duke bërë të ditur se mësimi do zhvillohet deri në përfundimin e punimeve në shkollën e mjedës. Me që shkolla e mesme e bashkuar Lajmi Vaudesit do kalojnë në rikonstruksion të plot. Janë marrë të gjitha masat nga bashkia që ky vit mësimor do të jetë disi tjetër për këtë dyshu, për këtë shkollë. Të gjithë nxënësit e shkollës e mesme e bashkuar do të vazhdojnë mësimet në shkollën e mesme e bashkuar mjed, me detyrë normalisht. Nga ona bashkisë janë marrë të gjitha masat e të transportit të nxënësave, të mësuesave, të bazë materiale që gjatë viti shkollor të ruhen standardet, të mësuesit çdo gjë të shkojnë sipas udhëzimit të Ministrisë së Arsimit për vitin shkollor 2017-2018 dhe gjithë procesi mësimor do të jetë normal, pavarësisht sepse do të ketë pak vështirësi në lidhje me transportin, cilat siç e thashë më parë janë marrë nga bashkia për nxënësat, për mësuesat që ti transportojnë në shkollën e mesme të bashkuarit të mjedës. Unë mendoj se viti I ri shkollor edhe në këtë mënyrë do të jetë normal në përputhje plot me ligjin me standardet. Dy drejtuesit e shkollave, ai I Dejës dhe ai I mjedës, kanë sqaruar edhe detajet që do të ndjekin nxënësit. Klasat e para duke përfshirë kostet. Deri te klasa e pesta do të vazhdojnë procesin mësimor në ambientet e kostit, pra brenda godinës tjetër që kemi afër shkollës. Ndërsa cikli nënvjeçar dhe duke filluar nga klasa e 6 deri në klasa 9 dhe shkolla mesme do të vazhdojmë në shkollën e mesme të bashkuar të mjedës. Bashkia na ka siguruar transportin e nxënësve për vajtje dhe për ardhje, sigurisht do të jetë transporti mësuesve për pjesën e mazdites. Nuk do të mungojnë asnjë ambient ose më me thënë do të gjejnë gjitha kushtet e përshtatshme për zhvilluar një mësim cilësor, pra do të vendosin dispozicion kabinete për çdo klasë, çdo gjë që sigurisht e kanë edhe vetë. Gjatë gjithkohës do të ketë edhe bashkëpunimin ton në mënyrë që procesi mësimor si për ne ashtu edhe për ta të jetë sa më cilësor. Besoj që këtë mirë që ju ka ardhur aty në lidhje me rekonstruksionin e shkollës, ta shfrytëzojmë sa më mirë edhe ne për ndërtimin e procesit mësimor. Bashkia e Dejës, përveç sigurimit të fondit për rikonstruksionin e plotë të kësaj shkolle, bën të mundur për nxënësit dhe mësuesit edhe transportin e tyre, duke u vënë në eficiencë të komunitetit për të siguruar dije për brezin e ri.